Si ka mundsi, u bë festivali 61. Del një këngëtar që kur s'ka qenë këngëtar, ka qenë baterist në estradën e shtetit. Luan Zhegu. Këndon këngën time, në tekst i mirë muzikë të Osman Mullës, a do të vish. U rritëm bashkën e të dy. Dhe çdo mëngjes na gjendëm bashkë. E meriton vallë dashurinë. Ti s'më vjen pranë kur unë shkoj larg. Po unë do shkoj. Dhe po të mos vish, se koha mua më kërkon. S'mund ta kuptosh ti dashurinë, vesh në qytetet menon. Në një stinë dashurie diell, s'ka gjithnjë. Ka dhe dhimër në mezerë, s'ka dhe vjesh me shi. Por kur zëmërët dashurohen diell ka për herë, katër stinë zëmërët bëjmë pranë. Kjo është një kure këngë që u bë hymn në gjimnazet edhe në fakultetet e Shqipërisë. Për çfarë ndodhi tek festivali? Ai ndodhi sepse ai është mosmirënjohës. Luan Zhegu është mosmirënjohës. Ai u bë i famshëm me muzikën e Osman Mullës dhe poezinë time. Del aty, intervistohet dhe përmend Albëria Hadrxhone dhe të ndjerin Arben Duka, që ishte një ndër poetët më të mirë të këngës shqiptare, Arben Duka, Shni Miloshi, ka poetë Shqipëria, Zhuljana Jorganxhi, ishte shefi redaksisë, poezise. Dhe përse përmendi këto dy emra? Po se ato e meritojnë. Ato e meritojnë. Poetë më i mirë se Shni Miloshi. Jo, Luan Zhegu, përse përmendi dy emra? Se është mos mirë njohës, edhe t'i vit turp, që nuk përmend kompozitorin dhe poetin. Qa kunj ka, qa inati ka me Osmanin apo me mua. Zvoglohet bëhet sa një klesht. Ajo këngë u bë hymn Shqipni, kot nuk e zgjollën si më të bukurën e festivalive.